Të duhet ilnisa me meritone, sepse po më pëlqente kjo. Ja ta mbaroj. Dualizmi çifteve. Jo, jo, po më pëlqente shumë. Edhe jam shumë kurioze të shoh çifti parë me çiftin e dytë kur debatojnë me njëri tjetrin që janë çifte që kanë shumë diferencë me njëri tjetrin në mënyrë. Po Marike, po teknikisht kjo të kthen spektator ty. Hë? Teknikisht kjo të kthen spektator. S'është ska lidhje, jam kurioze. Po se ti thua jam kurioz me pash, vetë ç'ç'm fjali. Po ti s'kjara këtu me pa, o njëri. Egles. S'kjara këtu me pa, Egles mund t'a kesh rivale, drejt për drejt. Ku se qifti s'meret me ty. Asta i mos harro diçka të Egla. Në qo se do kjo dualizën s'do meret me ty, do meret me ato. Meritoni s'meret me gojnë. Mos harro diçka të Egla. Situatat e fundit dhe më të shumta që ka dalin prime kanë qenë me sende, me uj, me vaska, me gjana. Këto ndoshta i ka të ndaluar, a varet a do jetë ma njësoj. Si me argumenta skave, që pitete dhe këto, që alloj loje do bëj, letë vi meritoni me Egla. Por, edhe mu më pëlqen dhe mjep kureshtja, Lisa me meritoni, se tis, nga që flejma të i kemi përbal, herën e fundit, edhe primin e fundit që doli, par dje, ka dhën, është këthy komplet, në armat, kundrejt të tyre. Do më ditë si dhe e majnë këtë dhe du më ditë mënyrë nga që provokojnë. Publiku dhe mund t'i kthej si qift, a, që gjasë me qiftet nga... Qas bova ki, pra ndaj jam e dyzuar kush do vi. Ko meritoni e di që do vi. Kursa ajo plak s'ka për të ndryshu asë i gjithë, thjesht ka për të vënë durar në gjepa. Kaq. Kush? A, Egla. S'ka për të ndryshuar asë jo. Pse nuk është... Nuk është shumë e përfshirë me banorët, zema, ajo rigjitit të gjumë. Asë pishin, vjen midis living, o midis të bëm përqarë dhe ikën ja fut prap gjumët. Ti e intimidon direkt atë me këtë situatë që ka ndotë, po urikës të dhe iherë. Ti atë dhe meritonin me atë që ka thënë, me deklaratat e vetë. Ka, që do iki. Që do iki, po. Ky ka dy ndonë. Se ke bëjë gjigantë. Pa tjetë. Se në thote në bileta krimit. Ku vajti dashuria? Në dalë filnisa, do të them, ku e ke fitu se në këti edicioni që e ndiqen lavanderi, ku e ke? Ke fut në gjep? A, ja, sistema jonë. Se bolli kam lënë me më provoku, do provoku i vetë. U, se në ka provoku? Ska shantë. Qas në nga... E mu bo qefi që e thënë praj, që unë se kam provoku kur. Që se e citove. Po, ka provoku gjithmona e. Po. Pa tjetër. Graciano, qëtë më duket. Nuk besoj se ka lidhje me informacionin. Ka me pushime. Sepse hapsir me u fut do. Se e kam pan prime që do në të me fut. Ose dhe pret dhe prime tjetër. Se e ka thoni e. Pret dhe prime tjetër ka të shof. E ka parë më më shqicinër, më. E për ja thashme, dhe ti... Kjo në shu shumë, Graciano, në hime parë erë dhe në qave veshët. Ka linë një jetët fort, Graciano. Qa ka? Linë një jetët fort. Po mjë më, oke, po se më që se ka. Po se cili për në shka një linë jetët. A kuptoj, po. Nuk e kam qitu kur, për në rrisë e qitoj. Na i do i linisë në shpi. Po, e ka shumë qarë. Me kuptoj edhe tendencën si që është e këpëse. Ja, edhe unë do kësha dash i linsën. Pra, do në ato tre, i linsën do kësha dash më shumë. Unë të të them drejten, i du i linsë e meriton, se me të dy kam pas përplasjet, një pas një është, edhe i kam kundërshtarë. Edhe, nuk është se si Francesca që të ndo me u futë, japin, në ngacmën dhe vetë, dunë në kënë përbalë. Nuk i ngacmën në ato, në ngacmën në. Bravo. Provokime elementare, a, por... Po që rëndësi ka, po. Jo, jo, se situatat forta me... Unë me meritonin e kam pas gjitha... Pse unë jo. E pra, në përshtypje, që pse me shoqet e veta? Futa specin këti lidit. A, dhe, pse meritoni merit me shoqet e veta? Po me këtë merit, të shoqet për të... Rike, nuk me këtë merit të... Qita shoqë që i ka? Francesco s'fot lëshoja unë. Se nuk e kam kuptu asë njërë kështë shoqënin të ujlari. Takoni njërës nga dy herë, kjo ka taku i herë Prishtina, kuptana vëja ka këtu në emision. Po këshu ke thëmë? Jo, e kam njëftë në Prishtin, po jo i herë. Kemi dalë, disa herë, kemi ngrenë në pijsh me shoqën. Nuk për i dhe muam betëm nga jashtë. Kam i vite gjusë që një meritonin. Se kuptu, pëse edhe Francesco s'ju afru? I thash,
lidhje. Na jashtë kuptimin forma të të ndënjurave her pas here. Ti imagjino un meritonin e ka pranuar këtu që Riola un kam shku para se të futesha në Big. Telefonata e fundit me video call e prezentova me Dejan, ishte me Bardhin. Bardhin e një kam njoft më pak. Bardhin me meritonin, po. Me të knaqe me të bërë. Unë primi e ka ardhë këtu. Primi e ka ardhë në sensin e kam binde ka ardhë në top që tu fali, ja po sikur do vijë. Ma do bëjmë çes. Unë se form vetëm Olsin ka pas, po Olsi i dha fal. Mm-hmm. That's